Festivali Shashicës, prelud mëngjesor ngjyruar në të kaltër e të blertë, nuancat mbushin kornizën idilike, shkrihen tek njëra tjetra, tretën në horizont. Atje te, në sipërfaqen e ujit, syri nuk kërkon veçse të prehet në hapësirat ditë plota të mëngjesit aulionian. Diku lartimi gatishullor përzgjatet mes ujit. Diku toka e dy kodrind ngrihet ashtu paprekshëm, veç pak hapa matan buzdetit. Diku shtëpit me format e tyre të largëta popullojnë steren e kaltëreme. Qetësia mbretëruese cënohet për pak çaste nga tringëllimat pastorale të banorëve të vetëm të lartësive. Kontrasti magjepsës së veprash piktorike dritëhiojnë sfondin e majmalit. Largohemi nga lartësia panoramike e Shashicës. Diku një liqen i vogël, mes dallgëzime shkodrinore, horizont largëta. Kanina. Shtëpiza gjarpëruese ngjyrë në të bardhë, përshkallëzohen e të përcjellin me elegancë drejt muresh të moçme mira vjeçare. Muret e gurta të kalas duket sikur sundojnë gjithësinë në heshtjen e tyre të ngadhënimit. Udha të shtëpie tatpjet për te soditesh të largëta, aty mes gurve të kryehershëm, 380 metra lartë mbi faqen e detit. Një rrugëtim i shkurtër maj kodrinës, pamje të mahnitshme, syri rrok kaltërsinë marine, përmes dritarësh gurgëdhëndura. Njeriu harohet për një çast, a është një kala apo një belvedere? Mos vallë të moçmit kërkonin të kundronin mrekullit maj shkëmbish? Mos vallë stërgjyshit kërkonin lirikën në kohrat epike? Muret dëshmitare refuzojnë të përcjellin njehona luftrash, klithmash e britmash frikëndjellëse. Diku mes muresh, të mbijetuar betejash kullosin ashtu haruar në patrazinë e tyre paqësore. Mure madhështore mes pemësh magjiplot. A është një kull apo një obelisk? Thua se edhe rrezet diellore kërkojnë të marrin pjesë xhelozisht në sinfoninë e gurit dhe gjelbërimit qellkushtues. E aty poshtë në humner, kaltërsia detare nuk resh se ofruari mrekullinë e saj poetike. Një anije e vetmuar thyen për një hop një ngjyrsinë magjiplot. Vlora, qyteti buzdetar atje poshtë në sfondin e paanë. Përqarkim ëndëror, shtëpizat të tjegullta, diku në rëpirë, për cilin drejt fshatit të moqëm. Kanina, fshati i historisë 2000 vjeçare, fshati mendjeve të ndritura. Kanina, fshati politikanëve të Turqisë largme. Fshati simboli pavarësisë. Kanina. Fshati i ullishteve e vreshtave të kudondodhura. Fshati i mjaltit bajronian. Fshati 300 shtëpive prej guri. Atje te mbi faqen e kodrinës, shtëpi madhështore ashtu zhytur në të gjelbërt. Janë shtëpi të fillim shekullit të shkuar. Duket si një trekëndësh i gurt thjesht i plot, që ngjitet gjermaj një të përpjete thuajse të thikt. Një shtëpi e hershme e pastorale. Diku mes degësh hardhie, një varg hudhrash e një patkua për të larguar syrin e keq apo shpirtrat e liga. Shtëpia ngrihet kryelart
si për të sfiduar fatin që nuk e kurseu aty në të hyrë të qindveçarit të shkuar. Muret e gurta 80 cm të trasha, që në katin e dytë humbasin disi trashësinë e tyre, u rezistuan paq bombardimeve të viteve 20. Muret të paprekura kështjellore, dritare qellore dhe kangjella të moçme. Gjithçka të çon në kohra të larkta. Madhështi muresh, lojë dritiore gjethurinash. Vallë është piktur apo iluzion, apo bukuria monumentale e shumë brezave, aty një hap më tutje, në dritaren mëngjesore. E iluzioni magjishëm vion, dritare hapet drejt qytetit atje poshtë. Është shikimi që flatron drejt Vlorës, apo qytetit që mbërin këtu në dritaren e lashtë. A është terë, a është ditë, apo terë ditë një herazi? Largohemi nga interiori piktorik. Kulla e sahatit duket sikur përshëndet me heshtin e saj kryeneçe. Dikush rëfen se kambanat e kullës dëgjoheshin që moti gjertej në ishullin kodrinor. Shkojmë drejt lagjesh të tjera. Poezia vion te e mban fshatit. Dielli pasditor gjyen në të artë veç shtëpizat që shfaqen vende-vende mes hijes gjithë mbështjellse. Diku në luginën e largët, praria depërton mes rresh e shtrohet në gjelbërim. Realiteti duket sikur sfidon fantazinë. Portat të qëmotshme ruajnë ende gjurmët e fillesës. Dy binjakët e vegjël të kthejnë rishtas në bashkohësi. E aty pranë një shtëpi 200 vjeçare. Tavani kryeherës e lampadare elegant, dëshmitar të shijes së holl artistike të të parëve të asokoshëm. Diku një ngrehinë e vjetër madhështore, kredhur në dritën e kursyer mbas ditore. Aty pranë tyrbeja 500 vjeçare, me krenarinë e heshtur të të moçmit flokëbardh. Dielli zë të ulet atje tej në horizontin e largët detar. Duket sikur gjithkush mban frymën e ditë shpretë. Vallë, çfarë do të ndodhë? Një surprizë? Një spektakël? Një magji? Askush nuk mund ta di. Dielli gatitet të shtrihet në shtratin ëndëror. Ëndra pushton qiellin. Ëndra mbështjell për zgjatjen gatishullore dhe ishullin dykodrinor. Ëndra ngjyron sipër faqen e ujit. Ëndra përhapet në stere. Ëndra lartohet në fshatin kështjellor. Dielli kuqërremt del nga qielli. Dielli ngjyrë zjarri del nga deti. Qielli dhe deti kanë humbur kufirin. Qielli dhe deti janë bërë një. Sazani. Syt kanë humbur drejt peshimin. Syt kërkojnë të besojnë. Dielli ndron shëmbulltyr. Dielli përhumbet në horizontin e paformë. Dielli i buzëmbrëmjes u lë vendin dritave mbrëmësore. Mrekullia vion udhëtimin e saj
përmes ndërim gjyrash. Kanina shkon drejt funditës në një qetësi ngjyruar në blu.